Me kan jeton këtu Naser? Unë jetoj me shoqen me dy fëmijë, me dy djem. A s'i plotëson kushtet kjo me jetu? Kush kjo? Drejtën me të kallzu që është si peshe dhe vetë që edhe në zemë se në heqëm rryma ra ka blloku me ditë sa. Po. Tem, tem oxhakat krejt bllokun. Ma shumë na myti tymi. Që ja 200 me t'i dhonë, mos me nejtë. Myku krejt, më krejt, krejt. Osht që pik pi nalt edhe pik. Krejt, që edhe kja pjesa krena e krejt. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Vushtrrisë. Kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë p'ja trokasim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Çto pas ko më do Albin? Oj, zati shpis. A do mysafir? O, më që që hajde. Hajde me se ke orë. A, mos e vet, mo. Jo, që që. Mos e vet, le, re, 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 re. Qysh je, a je mirë? Përshëndetje, A je gjallë? A je mirë. A tu langa te jesh të? Që e ke, a bën? Po, më qysh s'ban? Bën më, që që ja. Po, më falë, që s'ka shazë shumë. Pa merak, Mustanin, a je mirë? O, vallahi, për Zotin do të me thonë se jo. Na Qysh do, jeti na se do dhe? me të kqyr pak me të vizitu. Mirë, A moj, faleminderit. sa o Po, lodh. që ka dalë, alhamdulillah, mirë. Mas pari, para se më mu prezentu, po, Aha. po të respektoj shumë, se Faleminderit. i shoh videot e juve gjithë. Shumë faleminderit. Edhe gjithë ata, ba mirë se i përshëndes se Zoti i t'na rujt. falenderoj për gjithë ata që po bojnë. Amin. Qysh e ki emrin? Naser Brahimi jam, Naser Brahimi. Po. Sa vjet? 64. 64. Po. Mashallah. Faleminderit. Me kan jeton këtu Naser? Unë jetoj me shoqen me dy fëmijë, me dy djem. Shoqen e dy djem. Po. Çfarë moshe kanë djemt? Njëri ka 17, njëri ka 24. Okej, a janë tu punu diçka? I madhi ka pak po më se u shku sot sabah. Po, a qa E i punon? vogli në shkollë. Që është ndërtimtari. Ndërtimtari. Ku po mundet ka Po pak. mundet. Ah. Po, Qysh jeti valla. me shëndet? Unë e kërqyr, veç Zoti nuk po dorëzona. Ah. Zoti na ka n'dorë. Po, çka ki? Kum pas valla, sulm me tri herë sulm. Mhm. E se edhe në kokë, kum pas e më ka lënë komt s'po muj me ecë. Heq a? Valla e thuje heq. Që sa? Që 10 vjet. Që 10 vjet. Në 4 prill bëhen 10 vjet. Mm. Tani edhe pe mushknive, tani edhe sheqeri u shfaq që s'ko kam lëvizje. Po. As bin A je tu përdor ilaçe, po? Po qysh jo, që na thonë i kam, po qysh jo, po A po qysh. ki me ble ajo? Valla, herë po, herë jo. Herë po, jo. Po na ndihmojnë ka pak. Ti në pension s'ke dalë hala. Jo, dhe një vetë. Mëngjes, qysh je, a je mirë? Kjo bashkëshorte. Po, ban. Qete? Ce? A moj të ta Po, vlot? po, mirë ka dalë. Ore, çato. Qysh ka lut? Mirë, mirë, Rrugës. alhamdulillah, mirë. Edhe se për Allah i poftë i rujtë o burë, që Amen. keni... Ti në pension s'pas ke dalë. Jo, edhe një vetë, edhe një Ah. vetë, jo, valla. Po. Që këtë djalë ka pak sa po mënohet se ja, Në shtëpia e kujt është? shtëpia është një farë Lutfi Gërzaliut. Mhm. Me qera jem që 25 A vjet. paguni qera? Komuna. Komuna pagun. Se, s'do në le. Në 2010, në që 16 vjet komuna na pagu. 16 vjet. Po, komuna. Zoj qysh je ti? Po, mirë me thonë A se je me mirë? ankesa e me. A. Qysh po kalon? Valla, që është me vështirësi. Qysh jeni tu jetu? Valla, në kushte të vështira boll. Kushte të vështira. Shoku që 11 vjet pa që është shtu në terapi të rane me. Qysh e ki emrin? Nedime Ibrahimi. Nedime. Sa vjet? Sa vjet i ki? 60. 60. A po mundesh mu kujdes për Valla që ta Naserin, bërë e. me vështirësi se dhe ankesat e mia tash të pak edhe Moshës. mu problemet shëndetësore. A, Bo, valla, ma shumë e myta kjo, ma shumë po më ime kjo se vete. po a po ndihmon dikush? Valla, ka herë, boll rrallë, Aha. po të kallzoj drejt, boll rrallë. Po. I kem ka pak do shokë që shtë do ka pak. Mhm. Mos më ja hup, nashta publikojsh, po du me thonë, një farë ilmia, pej Stanosi gjithë A, më të ka po? din, jo, jo, që ka pos shumë Se po do mundësi. të- A? Se- Po në përmes fëmijësh, kështu, u mënu gjithë, valla, na ka dalë ndihmë gjithë. Sa ka mujë, sa ka pas mundësi. E po çka keni hallin më të madh? Çka Po jeni tu? valla, për gjithë Bani, valla, banimin e kena problem me ne. Për gjithë s'ka se. Na si plotëson kushtet kjo me jetu. Kush kjo? Drejtën me të kallzu që është si peshe edhe vetë që edhe në zemë se në heqëm rryma ra ka blloku me ditë sa. Po. Tem, tem oxhakat krejt bllokun. Ma shumë na myti. Time? Time. Se komuna na pagun qira. Nashta edhe për qatë problem edhe... Komuna na pagun qira. Veç po të kallëzoj. Jo, la. Nashta veç jem në gjendje, veç nashta dikush s'e beson, veç edhe 200 me t'i dhonë, mm. mos me najtë që të Pasha Zotin. Ka, Zoti që na ka falë po të bëj be, po. që ja 200 me t'i dhonë, mos me najtë. Tmerr, është tmerr në atë, poshtë. Veç poshtë është e banueshme hiç? Jo, jo, s'naltë, jo, jo. Tmerr është. A po mundesh me dalë me ecë në troje? Bërë ka ba, me dy karroca, nashta i pesë, Po i poshtë, poshtë atë i poshtë. Me që atë u ka pak kështu, që edhe djali, me atë me rrymë edhe, ma rrallë se s'po muj me najtë. Nuk po muj. Zoj, me hangër me pi, apo keni a? Sa lloj? Po dhe ushqimi i dobët, valla, ushqimi i dobët. A je njeri, je gjallë, ti qysh naj? Mm. Pa ky, Jeta është gjithë sysh, ose dhe? Pak ushqimin ma spe, adin ma special se po. për shkak të lukthit e për shkak të problemit shëndetësor, pak do mm. ushqimi që ai pregaditëm na ma të ndëshme po. kështu, do të më tërhiq për këtij në mm. Kështu se dhe. Sa herë po dosh me ble këto ilaçet, qysh e ki? I kam në mujtë, valla, atje në thonë i kam. Hmm. Do i marr pa pagesë, i kam. Aha. Të të nervave, po. i, i marr Mitrovicë, në spital Mitrovicë pa pagesë i kam. Mm. Te në neuropsikiatri. Po. A këto tjera do të me i ble, se të. Sa me bo? Të me dru po nxeshit, a? S'po di ça me thonë, po po me dru, i kem, po, na e kanë pru, vllai kësaj na e ka pru, pe po? pasume. Po. A, në Zoti shpërbleftë. Amin gjithë ishalla, gjithë me Allah. Lloj, lloj, te cili po shkon pe ndro terapi. I kam, se të i kam, do, do i kam pa pagesë, do i kam me pagesë. Po. Terapi gjithë të janë dru, se qato i, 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 i dje problemi që Po. Që që të i kam. Kërkesën komunë për shpia, diçka? Po. A ne, ça i ka? Trull, po thënë, një dy orë trull. A veç për ka trullit? Po, vallai, po, konë, Halil ka sot dy herë që konë. Aha. Veç për shkak dy orë trull. Nuk i kene që Po, e, në, po konë dy herë që. Po. E din edhe komuna, këtë e din, rastin të në thuje, këtë vëshëria din, valla. Po, e ka i të të kështu tamam. Në këqyqit madhe. A këqyqit madhe. A ti po. s'ki të ka? Ja. Zoti t'rujt. E më së herë. Më se, a më në që e qëto? Që të janë 300 euro janë prej mërgimtarëve. Allah e shpërbleftë i dhashtë mira. Amin, këtë inshallah. Gjithë i dhashtë mira. Amin. Ka, ka se presin hiç o burrë. Amin. Që po na çlirojnë, po na ndihmojnë. Amin. Edhe bashkë me ju edhe se therë. Amin, me hangër me pi ju kemi ble. Amin, faleminderit shumë. Tash e mas nuk ju harrojmë. A faleminderit shumë. Allah inshallah s'ju harron kurrë. Amin, amin. A di numrin e telefonit për mash? Jo, nuk e di vallahi. S'e din a? Jo. A ki telefon së të? Që që të kom, dhe së të që? A së të e pasë? Dhe e stasht, e të më janë thirja. Okej. Dashur njerëz mirë, ata që dojnë me ndihmu këtë familje, janë në Vushtre, numri i telefonit është 044 524 635. 044 524 635. Ju ftoj me ndihmu e mos me i harru. Merre zoj që ta, e ka zoja pak shpinë ku je tani. Merre. A për ushqimet. Korridor. Të vogël si e vërë të vogël. Këtë korridor, si ka sheve, ve. Të ndru shporetat e këta, mos kanë faj shporetat e oxhakat, krejt. E shkatrune dhe maksimum. Këto është dhoma e djalit. Si ka sheve, ve. Kjo është djali që të ka njëri kalu kohën. Ka dalë pak me këshirë për punë, dikun apo mundet. Në... Po. Që është dhoma pak? Do sene, do. Atje korridori. Atje që po dohet me flajt shoku se për shkak të nozën po dohet me. Këtu është banja. Qajo, baba bari e thënë është krejt. Qëto kuzhina? Pak si ka shku ka Të pak të të po që myku krejt, më krejt, krejt. Është që pikë për naltë edhe pikë. Krejt, që edhe kja pjesa krejna e krejt. Pikë prej nalti krejt atje që ati ja u prish. U shkatru. Zoti ju shpërbleft.